Ne kishim para jave këtu, ka pas shumë suksesi, dhe revista, Gjergj Bëhexhiu. Po. Dhe Gjergji ka një projekt që quhet Rënjët, po. Dhe merret vetëm me të dhënat e ADN-s. Po. Pra, bën matit ADN-s dhe gjuhën grupimet, fiset e shqiptarve, etj. Etj. Dhe shqiptarët e sotëm si janë. Dhe ai na tha një gjë që ndoshta juve nuk do ju pëlqej, por tani ADN është shkencë kjo. ADN është gjurma më tha që nuk jemi më të vjetër se 2000 vjet. Dhe ajo lidhja me nuk është as pak e vërtet. Prit një minutë. Nuk është as pak e vërtet sepse Gjergji nuk është ekspert, e kam dëgjuar herë tjetër, nuk është ekspert. ADN me ADN shkencë. Jo, ADN-ja varet si e kategorizon. ADN-ja shqiptarëve sot kategorizohet te kategoria grek. Jo, sot po bota ashtu e tamam këtë bënte. Po kjo është çështja. Ai tamam këtë bënte se kategorizonte te grekët. Po jo, po sepse kategorizohet si ADN-ja më vjetër dhe kategorizimin e ADN-s te ky studim e kanë bërë studiosit grek madje. Ai grekët. Jo, nuk jam dakord me kategorizimin që bën Gjergji. Ai nxori nga Kosova. Grekët i nxori Kosovar. Dardan. Me ADN-n. Me ADN Dardania pra. Sepse ADN-ja Dardanisë me ADN-n e Peloponezit është njëta gjë. Po këtë po thotë. Apo jam dakord këtu. Tu jam dakord. Po tu je dakord, po tani ai thoshte lidhja Pellas Gilierto nuk ekzistonte, e fusi kot. Stop. Jo stop, stop Gjergji. Nëse se Pellasgët nuk pas kanë lidhje me shqiptarët, përjashtohet komplet çamët edhe epirotët. Domethënë çamët ai ishin thesprot, thesprotët ai ishin Pellas, emri çam harruhet dhe sot emri çam është nga koha e Pellas. Me një e dy Dionisi i Halikarnasi dhe Plini thot, kur Pellasgët e Epirit dhe Thesalisë emigruan thot në Etruri, që është Etruskët. Ata morën me vete dhe emrin e tyre që ishte Tosk. Tani, a quhesh Tosk ti akoma? Atë mos bëhemi çesharak. Pse Etruskët janë Toskët? Po, Toskana e sotshme e thon autorët antik që kanë marrë dhe emrin Tosk thot kur erdhën dhe emigruan në Itali. S'po bëhemi çesharak, më ka gjegjë më unë jo, dua këtë që thua ti. Jo, nga pikpamja historike. Unë dua që thua ti. Pikpamja historike, çështja antik, këtu me Gjergjin jam dakord. ADN-ja e Kosovës me ADN-ën e Peloponezit është një lloj. Po pra. Madje sa ngjan ADN-ja e Peloponezit, pse janë Arvanit, kanë bërë studimin e fundit, unë harrova tua sillja se po nxitoje. Studimi i fundit nga arkivat osman, po. I popullsisë greqisë. Rezulton që popullsia greqisë nuk ka grek, janë Arvanit ortodoks. Dhe që dëbimi çande, ku i ketë pse janë të buçamë? Se janë musliman. Spastrimi fetar i greqisë është fetar, nuk është komtar, se nuk ka kom në Greqi. Pse çamë ortodoks janë atje? E pra pse? A, pra. Sepse ishin ortodoks. Sepse Greqia nuk ka kom, ka një bashkim fetar, ka marrë vetëm etni, do më thënë, ka marrë vetëm popuj ortodoks nga Azia, si ishin Armenët, Pontët, si ishin Karamalit Turq, vetëm se ishin ortodoks dhe të bunë qamët, vetëm se ishin musliman. Profe, kjo është gjitha vërteta. Po të pyesja për gjithë tjetër. Po pra, Pellasgët, më të lashtë Pellasgët janë tosk. Me ADN thot ai. Me ADN unë nuk e di se çfarë studimi ADN e ka bërë për ju në Shqipëri. Futu të rënjët më. Po mirë, pra atë na nxjerrin që jugu Shqipërisë toskët, çfarë studimi ADN e ka? Kosovar, që mund ta përcaktosh? Slav thot. Ka dhe slav. Tani, një sekond. Mu më zori Ukrajinas për shumë, nuk është se më gjerë teatri, se e kemi mirë me Zelenskin këtë periud. Jo, një sekund. Kate, unë kam parë studimet... Fis në dembe e futit gjithë Ukrajinë. Të themi edhe një gjë tjetër. Gjergji nuk është ekspert, siç mund të jenë ekspertët që bëjnë studimet ADN-s në Zvicër, në Amerikë etj etj. Kategorizimi ADN-s jo, e keni. ADN. Mirë, dakord. Jo, ato e kanë marrë 1000 ADN të shqiptarëve dhe i kategorizojnë. Dhe kategorizimet që kanë bërë studiosit, pra që janë studios profesionist, e kategorizojnë ADN shqiptare se nga më të vjetrat në Evropë. Ai sot që s'është e vjetër, ai tha, nuk po diskutoj. Është para slave, kështu me radhë. Sot gjithë ato. Gjendet në epokën e Mikenës për shkakun. Në epokën e Amerikës, e njëjta ADN. Tani, kjo është e vërtetuar shkencërisht. Ne nuk po diskutojmë që këtu nuk ka pas dyndje. Ne nuk po diskutojmë që nuk kanë ardhur ushtri. Ne nuk po diskutojmë që s'kan kaluar të huaj në për këto territore, sigurisht që po, që kanë mbetur, që mund të kalon familjet e tyre, që ne mund të jemi përzier me to. Nuk po diskutojmë, po un po diskutoj që pjesa më e madhe ADN-s shqiptare vjen që nga prehistoria dhe kjo mund të jetë mbi 80%. Gjë që është një fitore shumë e madhe për ne si popull, sepse kemi arritur dhe edhe ku shihet, shihet në traditë dhe kultura dhe rujtja kanonore etj etj. Këto tregojnë që ne kemi arritur që ta ruajmë këtë dhe nëse sishim një bashkësi kompakte, ti nuk arrin dot të ruash tradita dhe kulturën, pra nëse ne ishim të ardhur të emigruar gjithmonë, nuk do t'i arrinim të ruanim dot gjuhën, traditën, kulturën, kanunin etj. Jo, nuk po diskutojmë jemi autentik apo si jemi autentik. Po nga pikpamja historike. Se sa të lasht jemi. Sepse... Nga pikpamja historike që t'jemi, okej, okay, pse ngjan ADN-ja e Peloponezit me të Kosovës? Sepse Dardanët, që janë të Kosovës sot, po. Me Peloponezin, në antikitet, popullsia ka qenë e Peloponezit, Spartanët janë dorë, dhe dorët ishin një lirë. Dhe mendojt se kanë ardhë nga veriu Shqipërisë. Pra dorët e Peloponezit që janë, popullsia sot trashëgimtarët janë Spartanët,
janë maniotët, janë arvanitët, që vinë nga antikiteti. Një, dy, pse ADN-ja e tyre ngjan kaq shumë është për shkak të ilirëve. Ndërsa ADN-ja e popullsisë e Tepirit apo të Çamrisë, ju ngjan me atë të Atikës antike. Pra, me Athinën më tepër. Sepse ato kanë qenë pelazg. Por kategoria pelazg dhe ilir nuk është larg nga njëra. Se ka një afshin persekuton. E morë vesh nga jamun? Nga. Jam Athinjot. Po nuk jam. Jo, jo, nuk është Athinjot. Jam nga Ukrainë. Po flas për pelazgët të antikitit, banonin Epir, Çamri, Thesali, dhe deri në zonën e Atikës, Athinës. Ndërsa ilirët banonin Spartën. Por nuk është se ishin popullsi të ndryshme, sepse ne kemi që fiset pelazge, për shkak po ta marrim nga mitologjia, djemt e pelazgut ishin ilirët. Po kupton? Për shkak nëse marrim Esapot apo nëse marrim Japigët, pra që ishin dhe fise ilire në Itali, këto nga gjenealogjia rrjedhin nga pelazg.